Përshëndetje të nderuar dëgjues, se mirë se vini në valet e Radio Kosovës dhe në emisionin për një botë më të mirë, ku si rëndom edhe këtë javë do t'jeni së bashku me mua Lume Berishan. Të dashur miq, së fundmi, profesor Ahmet Mahmutaj na e ka pasuruar bibliotekën tonë personale me një libër mjaft të veçantë dhe lirisht mund të themi i vetmi që është tani për tani në trojet shqipfolse, është fjala për librin Gjithëpërfshirja në edukimin fizik, lojra dhe sporte për personat me aftësi të kufizuara. Është libër edukues, mësimor, i shkruar nga përvoja shumëvjeçare dhe praktike e autorit, e gjithashtu autori me anë të këtij libri tani më i plotësuar, si botim i plot, ka nxjerrë gjithashtu në pa mjaftueshëm një aktualitet si që është gjithë përfshirja e nxënësve apo e fëmijëve me aftësi të kufizuara në arsim, por me theks të veçantë në edukatën fizike. Për më tepër të dashur dëgjues, ne gjithsesi do të mësojmë nga vet autori se çfarë e nxiti që ta shkruaj këtë libër dhe çka më tutje me këtë libër, gjithsesi se do të mësoni në vazhdim të emisionit. Profesor, mirë se erdhët, edhe vërtet është kënaqësi që sot, si dikur një nxënës e juaja, sot kam rastin që t'ju intervistoj. Faleminderit Lume shumë për mundësi, dhe në jem pak më i lirshëm kur e di se biseda jonë është e tashmë dihet çka pyet, dihet çka kemi kalu ndoshta së bashku disa, edhe pse pe raporte ndryshme profesor nxënës, po një proces të njohur të arsimit. Po, profesor, kënaqësia është sinqerisht e imja, edhe gjithsesi jam shumë e lumtur që tani më na keni ardhur edhe me këtë libër. Tash se është libër i veçantë, është i vetmi libër në trojet shqipfolse. Flet për edukimin fizik, siç e tham, dhe lojrat dhe sportet për personat me aftësi të kufizuara, por për të gjitha llojet e aftësisë kufizuar. Profesor, për fillim, ju lutem na thuani se çfarë ju nxiti që ta shkruani këtë libër. Tham se keni përvojë, keni praktikë shumë vjeçare, por që ta merrni një hap të tillë? Lume, ka shumë vetë procesi i arsimit të na, po du të nisëm prej pjesës e reformimit procesin në arsim dhe në veçanti të reformës në arsimin special. Pe quaj special, se special është quajt në kohën kur vetë sistemi ka qenë i segreguar. Si pjesë e këtij procesi isha si mësimdhënës, si drejtar, si trajner i gjithëpërfshirjes me atëherë me finlandezët, më ka rastisur që të vizitoj shumë shkolla në për Kosovë. Dhe natyrisht si smundje profesionale më ka rastisur të takoj kolegun tim në një orë të edukimit fizik dhe në fund të sallës e kam bë të ulur një nxënës. Kur e kam pyet kolegun se pse ai nxënës është i ulur, me një përgjigje të thjesht, ka një vërtetim mjeku dhe është i liruar për gjithë vitin. Këtu e kam vrejt që një fëmijë me një aftësi çfarë do qoftë ajo kufizuar, pas ka mundësi të mos përfshihet fare për gjithë vitin. Por, me atë mësimdhënës, kur ja këm shpjeguar që ky fëmijë, nëse ja modifikojnë pak pajisjet, rregullat, ambientin, për mos më rrezikuar diçka, ky mund bëhet pjesë e orës, sikur gjithë të tjerët. Atëherë e kam pasur që ai mund bashkëpunoj, është shumë bashkëpunus, po thjesht i mungojnë informacionet. Këtu ka lindur ashtu ajo ideja që kolegët e mi edhe unë VIP-i asaj shkolle, dhe më thonë VIP-i Fakultetit Kulturë Fizike si studime e bazë, që e di që nuk kem pas asë një landë
semestrale që ka ke marrë informacion për sportet dhe edukimin fizik për aftësinë e kufizuar. Të kthehemi edhe një herë profesor tek vitet e mëparshme kur e përmendët që me finlandezët keni utuar në për shkolla të ndryshme në Kosovë. Në Finland, zdo mend se sistemi gjithë përfshirjes edhe njihet edhe normalisht zhvillohet ashtu si duhet. Çfarë po ndodh tek ne këto? Termi gjithë përfshirje, apo kuptohet drejt profesor, apo vetëm nëse një nxën është në shkollë, është në klasë, është i gjithë përfshirë? Si do ta shpjegojmë këtë për dëgjuesit, por edhe për të gjithë ata njerëz, ata ndoshta mësimdhënës profesionist të mësimdhënjes që termin gjithë përfshirje e marrin vetëm se e ka një nxënës me aftësi të kufizuara brenda klasës. Lume, është një pyetje që po përpiqem sa më thjesht. Ata që punojnë me arsim e kanë më lehtë dhe kanë tashmë një ori që po bën 20 vjet që ky proces ka nisur edhe tek ne. Dhe nëse e lexojmë atë formën ligjore, se kjo është edhe në aspektin legjislativ është rregulluar, është thjesht. Gjithë përfshirja është e drejta secilit fëmij të jetë në shkollën më të afërt, pa dallim feje, gjinie, race, aftësie të kufizuara, gjendje sociale, intelektuale, të gjitha. Edhe po kjo nuk është e tëra. Të thotë një fëmijë, nëse nuk është i rregulluar sistemi, është nuk konsiderohet që është sistem gjithëpërfshirës ose shkollë gjithëpërfshirëse, nëse një fëmijë me aftësi të kufizuara e vendosim në atë shkollë. Dhe asaj shkolli i mungon kuadri, i mungojnë mjetet e përshtatshme, i mungon qasja, gjitha. Domethënë, në këtë rast veç si në të përgjithësume, përpara kanë ekzistu dy qasje. Qasja individuale, kur si janë përfi, domethënë, një fëmijë me aftësi të kufizuara i ka taku vetëm individit dhe familjes, dhe ajo shoqërore që është ardhur më vonë, që është më humane, që shoqëria duhet kujdeset për fëmijën, për arsimin, për të gjitha atje. Do të thonë, këtu është ajo fillimi, por me gjitha të duhet marrë lume si proces. Janë dy lloj, që si me thonë, janë ithtartë, që thonë që gjithë përfshirja është një procesi dështum dhe nuk mund të funksionoj tek ne, dhe tjerë që duhet të thonë që gjithë përfshirja duhet çdo fëmijë të jetë në shkollën në rregull. Është një proces, nuk mund të themi se edhe në shtetet më të zhvilluara, edhe në shtetet nordike, kanade, prapë është një proces. Do të thonë, sot e drejta është e qartë edhe ligjërisht, e drejta e një fëmije të jetë në një shkollë të rregullt, por procesi i afrimit të materialeve, të metodave, është në një proces që merr kohë natyrisht, por e rëndësishme është që megjithatë poshtë drejtës ka nis shumë përsëmarrje. Nuk mund të themi që është thjesht një proces që vazhdimisht zhvillohet. Tani drejtoratet e arsimit faktikisht në përkomuna udhëheqen gjithsesi nga DKA-t në për secilin komun. Por profesor, a na thuani ju lutem, e di që edhe keni bërë trajnime në fushën e gjithëpërfshirjes, edhe siç thash, edhe keni praktik të këtij lloji. Pastaj edhe keni vizituar shkolla të ndryshme. A ka mjaftueshëm asistent, a u ofrohet, domethënë sa duhet ndihmesë edhe mësuesve në përshkolla kur është në pyetje trajtimi i personave me aftësi të kufizuara? Lume, tash si proces dihet janë 5 shkollat speciale, janë të shëndrume në qendra burimore. Nështa për dëgjust e juaj është mirë ta kenë kuptim se qka është qendra burimore. E gjithë se. Do me thonë, në qendrat burimore sot funksionojnë si shkolla speciale me fëmijë rezident që kanë nështa vështërsi matrona, pa marë parasysh kanë, dhe një pjesë e madhe janë në mbështetje të nxënësve që janë në përshkollat rregullta. Po nisim prej qendrës së PE-s. Sot aktualisht ne
kemi rreth 20 nxënës në PEJ. Mirë po i kemi 70 të tjerë që janë në shkolla të rregullta dhe mbështeten nga qendra burimore. Kjo kupton mbështetjen për ata që kanë nevojë në shkrimin braj për material në braj, për ata që kanë nevojë për shkrime në shkronjat zmadhume, trajnime për teknologjinë informative, por kur vjen pyetja a është e mjaftueshme, sot shkolla jonë ka vetëm një ekip mbështetës që janë me dy mësimdhënës dhe mbështeten edhe për mësimdhënës dhe tjerë, plotësisht është e pa mjaftueshme. Këto pjesë e këti procesi natyrisht janë vetë prindrit. Nështë ende edhe asistentet nuk kanë një horit mjaftueshme, por e rëndësishme është që sot më shumë kemi nxënës në shkollat e rregullta së në qendra burimore. Por konkretisht pasojmë se kam pas rast jem pjesë edhe procesit të shurdhëve në qendrën burimore në Tereza. Nëse sot e vendosim një fëmijë të shurdh në një shkollë të rregullt dhe ai nuk ka interpret, nuk ka mësimdhënësi, nuk e njeh gjuhën e shenjave, ato e ke veçuar edhe më shumë. Prandaj domosdo duhet të jetë ende në një formë të shkollës e segreguar, qysh e kem pas qysh është quajtur përpara shkollë speciale. Ende duhet të reformuar sistemi me gjitha pajisjet, me gjithë stafin. Merko, po me gjatë të si stafë më parë është një proces. Jemi në rrugë të drejtë, sigurisht. Profesor, të kthehemi tani më të libre, gjithë përfshirja në edukimi fizik, lojrat dhe sportet për personat me arsit kufizuara. Në njëftoni një lutem pak më shumë për librin, dhe gjusë të nëruar është një libër i jashtë zakonshëm, unë që ta ne po ju them, por në pikat shkurtra sigurisht do të në njëftoj profesore se qëfar konkretisht përmban këj libër. Po, lume, libri është indarë në 4 pjesë me 16 kapituj. Në kapitulli parë e përshkruan qëtë përfshirën me mbështetësit gjithë përfshirës, me stafin, me infrastrukturën, bile është një pjesë e veçant edhe roli këtu në këtë rast, roli i mësimdhënësve të edukimit fizik, po është interesant edhe roli i bashkëmoshatarëve mbështetës. Sa e mbështesin ata bashkëmoshatarin e vetë, po trajnim vetë shtu. Pastaj, jënë 5 kapituj tjerë që jënë të specifikume, për lojnë e specifik të arsis kufizume. Në të gjithë këta kapituj, dhe më thonë për arsis kufizume intelektuale, me nxënës me autizm, me dëmtime fizike, të verbt dhe të short. Se cili kapitull i ka strategjit, për shumë strategji të veta, se si mund përfrihet një fëmijë. Pastaj, janë lojrat që ndihmojnë përfshirjen e atij fëmijë me ato specifika të veta. Kapitull tjetër është edhe e lojrat paralimpike, është paralimpizmi. Është tash konsiderohet që është një formë e re tash te ne lojrat paralimpike, po këta që punojnë me ta, themelimi i Komitetit Paralimpik ka bo si një ombrellë dhe sportet aftësisë kufizuara, ka bo që sot me mendu edhe për pjesëmarrjen në gara paralimpike botërore. Dihet, sot ngjarjet më të shikueshme në botë të sporti është olimpiadat, dhe e dyta pasaj janë pikrisht paralimpiadat, dhe më thonë sportet për aftësinë e kufizuara. Mirë, po pjesa që ka në interesoni më shumë, është ai pjesa e gjithë përfshirjes në arsim. Këtu të sportet paralimpike janë të përfshirme disa sporte që kanë një lloj shtrirje te ne, siç ka qenë basketbolli me karroca, golbolli, futbolli, por janë futur disa tjera, disa disiplina të atletikës dhe disa sporte tjera që janë atraktive dhe mund të fusen te na, siç është voleybolli ulur, boça dhe disa sporte tjera që kanë tashmë vetë kanë filluar të shtrihen. Dhe dy kapituj të fundit lume
janë më shumë pak në atë aspektin pedagogjik dhe shkencor. Është gjithpërfshirja, është edukimi fizik i përshtatur, që konsidero i modifikum që te ne nuk ka përgatitjet e tilla dhe nështa mundëm edhe më këthy ndërko, po i kisha përmend 5 ata parametra që e bojnë këtë kapitull, këtë parimin e gjithpërfshirjes në edukimin fizik si bazë. Janë përshtatja, dhe më thonë, modifikimi pajisjeve, përshtatja e rregullave të lojës apo të sportit, është modifikimi ose përshtatja e ambientit, tu nis pej krijimit një hapësirë jo të rrezikshme, dhe ajo që është edhe më kryesore është përshtatja e aty në metodologjive, edhe dy nxënës me të njëjtën aftësi të kufizuar kërkojnë specifika të veta individuale. Domethënë është edhe ai mësimi i individualizuar që është. Profesori nderuar, në librin tuaj përveç gjithave, domethënë keni folur edhe për sportet që mund të zhvillojnë personat e verbër, personat me probleme vizuale apo edhe me shikim të dëmtuar, ku hyn atletika, ku hyn skijimi, futbolli, judo dhe tjera, nëse unë diçka harova, se kishte mjaft sporte që më kam bërë të mahnitem, se mund t'i kryen personat e verbër. Profesor, noti pastaj, po më intereson këtu të di shumë. Për të qenë një skiator, ndoshta edhe për mua dhe për shumë njerës, domosdoshmërisht është shumë e çuditshme të themi se një person i verbër mund të skijoj. Si mund ta shpjegoni këtë? Lumen, na kemi shumica një ori për atë sportin, si mi thonë, klasik, tipik të verbëve që është golbolli, ma topin me zile, që ki lujtë edhe ti në shkollë atëherë. Dhe shumë disiplinat atletikës bën me guidë, me asistent, me një atlet profesionist që e shoqëron atletin me një lidhëse në dorë, me shumë modifikime tjera, por nështa me fol para si dalë të skimi, është një sot ka një zhvillim të hovshëm edhe të ne, ka njës futbolli për të verbë. Po, edhe ajo është shumë interesante. Të fol tash për futbollin për të verbë, e shpjegojmë edhe ato parimet e përshtatjes. Po e zojmë, futbolli për të verbë, pajisjet, spari është topi i zakonshëm futsalit, por ka zile. Pastaj vin rregullat. Rregullat e futbollit janë të ngjashme me futbollin tradicional, po dihet tash portieri është një portier që sheh dhe trajneri dhe është një guid, një udhërrëfyes te porta kundërshtarit që e orienton futbollistin, ka me gjujt, ka me shku, ka me ecë, si mu sjell edhe teknikë edhe taktikë. Kjo është aja aspekti i përshtatjeve të regullave. Naturisht është përshtatja e ambientit. Luhet në të njëjtën fush që luhet futsalli, por anash janë disa panele mbrojtës që nuk e lojnë mu lëndu futbolistin, dhe ajo pjesë edhe të taktika dhe të teknika janë specifikat edhe të metodologjia, kështë. Të që është e skimit që përmendë është një karakteristik lume, edhe pse kemi pas një ori, kemi pas në bot që i egzistojnë shtigjet veçanta dhe skiatorët, kjo bëhet fjalë për skiatorë ma profesionist që me kufje, me guidë akustike, por janë edhe shtigjet e veçanta, lëshohet edhe në lëshim edhe slalom, dhe më thonë. Por të ne o konë pak një loj forme pa kapshme deri vitin e kalum. Vitin e kalum në një projekt të drejtmali që organizohet me disa ministrimës të përmendit gjatash, e arsimit, kulturë, sportit dhe federata e sporteve të shkollore, u bën pjesë edhe në tati projekti për mësimin e skimit për klasat 7-8. Dhe ne u përgatitëm pak më veçantë, edhe pse organizatorët nuk e kishin atë ide që ne e vërtet shkojmë për të mësuar skijimin me nxënës tonë. Ndodhi që pas gjatë, ndodhi që pas
5 ditë përpjekjesh, që ishte javora jo 7 ditë, pas 4-5 ditë përpjekjesh dhe përgaditesh me disa forma thjesht alternative, me mbajtje, me asistim, me disa shkopinje, natyrisht me orientimin akustik, kemi bo që fëmi tanë, zënësit tanë, të lëshon një shpatit pavarën. Kjo ishte një ndjenjë veçant edhe për prindin, edhe për ne, edhe për ata organizatorët, kur pan që në fund të këti projekti, pan që edhe fëmit e verbet të pëlshohen shpatit. Bile, këtë vit, ishte hera dytë që morën pjesë, ne nuk pranuam që vetëm të marim ato certifikata, po edhe të gjithë që i patim aty, ulshuan në për të njëjtin shteg, vetëm që e kryum atë pjesën akustike edhe dikun me mbështetje të trajnerit, dhe më thonë, dashtim që ne mund t'ja dalim vetëm me pak ndihmes, me pak asistim, me pak modifikim, dhe më thonë, gjithë në zënës tonë e kalun shtegu në njëjt që ishte për rrasi, dhe morën certifikata dhe medaljet e veta që të rëgun që dhe ne mund t'ja dalim edhe me skim. Profesor, kjo është e mrekullueshme, po edhe tek noti një lloj, domethënë siç e lexova në libër, domethënë vetëm i duhet një guid apo një orientim personit e verbër edhe pastaj në pishina pa problem mund të notoj apo? Po lume zakonisht tash është lehtë me bisedu edhe me ty kur ke informacion në verbët në ambientin që ekziston si në shkollë, si në shtëpi, si në rrugë, ai e krijon atë ndjenin e, si me thonë, për e quj kështu, bukvalisht e skanon në ambientin. Po e zonë not, a i ka me skanu shtegun dhe me kriju perceptimin se ku është koha e ndrimit, ku është skaj i pishines. Po këtash, në këtë rast, guida është një shkop me një top të but që para se të mërin të skaj i pishines, e prek dhe a i e krijon dishmenin se kur duhet të kthehet. Dhe natyrisht mrin në rezultate shumë të mira, sepse natyrisht janë edhe ato format akustike të startit dhe të matjes së kohës, por thjesht me pak veçme me forma alternative se noton në shtegun e njëjtë si gjithë të tjerët. E në librin gjithë përfshirja në edukim fizik, lora dhe sporte për personat me aftësitë kufizuara është gërqetuar mjaftë bukur për voja juaj, se që thamë, dhe literatura e bollshme shkencore. Profesor, mua tani po më intereson shumë ta di se çfarë do të bëni më tutje me këtë libër. A mendoni që ta ofroni tek Ministria Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë së Kosovës që të futet në kuadër të kurrikulës shkollore si material? Volume është pyetje me vend, se pyesin shpesh kam kërkesa ku mund ta gjej librin. Libri është botues i librit, është Komiteti Paralimpik i Kosovës dhe me mbështetjen financiare të Ministrisë Kulturës dhe Sport. Dhe në kuadër të këtij projekti, krahas botimit, është mendue, domethënë libri nuk shitet, vetëm shpërndahet. Thjesht është menduar që shpërndarja e këtij librit të bëhet në përgjitha shkollat, sidomos shkollat e rregullta, tash po them të rregullta, raport me qendrat burimore, se qendrat burimore megjithatë kanë një ori më shumë, duke i shpërndarë bën edhe një trajnim edhe në aspektin praktik edhe teorik. Domethënë, nëse sa i përket atij aspektit kurrikuls, faktikisht edhe me kurrikulat e reja, edukimi fizik është pjesë e çdo nxënës i pamarë parasysh aftësinë e kufizuar. Po deri më tash ka mbetet në vullnetin e mësimdhënësit, sa ka qenë ai kreativ që të gjen metoda që të përfshihet sa masi. Prandaj mendoj që do të jetë një referencë e mirë, jo vetëm për mësimdhënës edukimit fizik, por për çdo mësimdhënës, për çdo edukator, për çdo asistent që ka të bëj me një fëmijë me aftësi të kufizuar pa marrë parasysh çfarë lloji. Profesor, tani na thuani, ju lutem, sepse juve
gjithsesi jeni të vetëdijshëm se keni shumë punë përpara. Na thuani se cilat janë planet tuaja për të ardhmen, për kërkime apo projekte të tjera të kësaj natyre. A kemi ende çka të fusim apo çfarë ta pasurojmë edhe më shumë këtë libër? Lume, para si me u botue, kam pas të lashe nështë atë gjej edhe recenzent. Pse? Që, po, profesorët e edukimit fizik nuk kanë pas një ori për gjithë përfshimin. Profesorët e gjithë përfshimis nuk kanë pas një ori për edukimin fizik. Pra ne e kombo janë dy recenzent. Profesor Nasser Zabeli, që është një simiri edhe i këti procesit gjithë përfshirës, që ta bëja të recenzuarën për pjesën e gjithë përfshirës duke në veçantë tash edhe për edukimin fizik, dhe doktor, profesor doktor Bujar Turioka, profesor i edukimit fizik, që ka qenë në një pjesë i lidhën paka shumë me këtë pjesën tonë të edukimit fizik. Dhe ndërkohë pas botimit, ka nisë në atë kuptimin tash, me gjithë opinionet e mira, ka nisë kërkesat, ke mujtë me futë edhe këtë sport, dhe shije qartë se tash me dalën e dritë të librit shije qartë se për hiç tjetër ka nevojë për ribotim, ndoshta pa kaluar 2 vjetshi mu pasunu me sporte të tjera, mu pasunu me përvoja të tjera, dhe natyrisht kjo ndoshta ka qenë edhe vetë qëllimi, vetë qëllimi që bisedohet me faktin që tash do të jetë në duart lezuese dhe të mesimdhënësve, sigurisht që do të nxit ku më marr të nxisin edhe kolegë të tjerë që bëhen veçanti, ndoshta për sportet të veçanta, për lojat të veçanta, thjesht që ta lehtësojnë punën dhe ta masovizojnë sa më shumë edukimin fizik të aftësia kufizume. E të dashur miq, ky libër pra u dedikohet të gjithë mësimdhënësve të edukimit fizik në përqendrat burimore, në shkollat e rregullta, studentëve të fakultetit të edukimit fizik dhe sportit, studentëve të fakultetit të edukimit, edukatorëve në kopshte, por edhe prindërve të cilët me lehtësi mund të gjejnë udhëzime të përshtatshme dhe për gjithë përfshirjen e fëmijëve të tyre, por edhe të nxënësve në përshkolla me aftësi të kufizuara. Ju thash është një libër i jashtëzakonshëm, unë ju inkurajoj që ta keni në dorën tuaj, sepse gjithsesi, përveç se ju pasurohet biblioteka juaj, gjithsesi dhe do ta ushqeni trunin tuaj me shumë informacione të domosdoshme për kohën tani që vetëm jemi duke shkuar gjithnjë e më tepër drejt gjithë përfshirjes së plot, si që përmendi edhe profesori më herët. Profesor, vërtet unë po ju falenderoj që e keni freskuar literaturën edhe me këtë libër, edhe po uroj që të gjithë të interesuarve e sidomos atyre që merren drejt për drejt me nxënësit me aftësitë kufizuara, t'ju ndihmoni sa më tepër edhe në një të ardhme të afërt, të ju ofrohemi shteteve që vërtet të themi se tani më jemi në rregull edhe vetëm të lobojmë edhe të shohim për më tepër sporte siç ju kanë dhënë sugjerime njësit e kësaj fushe. Lume, faleminderit shumë për mundësin dhe me gjithë ato opinionet e mira për librin, unë mendoj se kam bërë një punë modeste që sa do kudo, sa do pak të mbulohet aj përshlek i kësaj fushë në literaturën tonë, por edhe të nxis kolegët mësimdhënës edukator, asistent, që ta kenë një referencë qartë se si të punohet në këtë fushë. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, unë ju inkurajoj që ta merrni këtë libër në dorë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen që patët edhe për këtë emision, ndërkaq që bashkë dëgjohemi sërish në emisionin e radhës. Mirëmbëjtje.